U burgosa se nuk i fala biznesmeni dhe deputeti të Parti Socialiste Koçë Kokdhima ikonën e Unufrit, prone imja e cila do i bëj dhurat këshiltari të Edi Ramës, ish kryeministrit britanik Tony Blair. Këto kanë qenë akuzat e forta të koleksionistit Gjergji Thimio në stallën e gjyqit e arrestuar gjatë operacionit Ikona të policisë së shtetit ku sekuestruan mbi 1000 vepra arti të vjedhura. Thimio ka vazhduar më tej se janë zhdukur nga muzeu i tij personal 2300 vepra arti pas arrestimit të tij si dhe 4 kg flori në monedha antike. Koleksionisti u shpreh se ligjvënësi Kokdhima dhe drejtori aktual i Aluiznit Artan Lame duhet të dëshmoni në gjyqin e tij duke cilësuar një hakmarrje operacionin Ikona. Sipas tij, ky operacion ishte ideuar nga qarqja antishqiptare dhe ka lëshuar akuzat të forta edhe ndaj drejtuesit të kishës ortodokse, Anastasi Janullatus. Thimio vazhdon më tej se Janullatusit nuk i interesonte që muzeu i tij të ekzistonte, pasi ai mbronte drejt për drejt trashëgiminë kulturore shqiptare. Ndërsa për të rikthyer te procesi gjyqësor, Thimio dhe i pandehuri tjetër Erben Spao pranuan gjykimin e shkurtuar dhe pritet që në seancën e ardhshme e caktuar për në maj prokurori Ervin Karanxha të paraqesë me shkrim konkluzionet përfundimtare. Ndërkohë gjatë zhvillimit të gjyqit për Gjergji Thimion, ministri i drejtësisë Nasip Naço i propozoi Këshillit të Lartë të Drejtësisë nisjen e procedimit disiplinor për gjyqtaren e kësaj çështje, Florinda Çela. Arsyeja sipas ministrit është për mos deklarim dhe fshehje pasurie.